2 mujor të hetimeve të spakut, për cilë njemi shprehur, pasi ne e kemi parë, por sigurisht që ky informacion mbështetet me një bazë dokumentare, të cilën ne nuk e disponojmë deri momentin që po flasim. Kolegu ka ardhur në gjykatë dhe ata i kanë vënë kusht që këto akte mund të merren kundrejt pagesës. Të mirë kuptohemi, ky nuk është problem dëshire për të mos paguar, ky është problem standardi, sepse ligji i ka ndarë shpenzimet gjyqësore në fund të gjykimit. Kanë dhe praktikën e zotit Beqja, që ja kanë dhënë aktet, dhe ne nuk jemi personat interesuar në proces, sepse përdor një dispozit tjetër gjykata, që kush ka interes për kundrejt pagesës, mund të marrë aktet. Ne jemi figurë procedurale, ne i kemi të domosdoshme dhe të nevojshme, dhe nuk mund të normojnë në këtë dispozit. Pse ka gabuar gjykata, do të thonë? Rruga e zvarritjes. A fërmëndsh, gjykata bën atë që thot spaku, e kupton? Ata kanë marrë zgjatjen dhe duan ta mbajnë këtë çështje. Sa kohë ka marrë prokuroria për hetimet? Ju lutem, 3 muaj. Deri në datën 2 tetor. Po pse intereson gjykatën se zvarritet ky proces? Shiko, duhet të dini, këto gjëra i di Edi Rama dhe kjo Maneku, Irena. Mund t'i drejtoheni atyre, nuk e di sa të gatshëm do jenë për të përgjigjur, kështu që unë nuk e kam një përgjigje, po që shoh që arsyeja është thellësisht serioze për ta. Do t'i gjithë kuta, a kërkuat sërish dhe vëndësi masa? A kërkuat sërish dhe vëndësi masa? Po ju e kuptoni që unë ndërprej këtu, shtyrë për datë 19 që të marim aktet. A do i merë një aktet? Ta shi, kjo vendosi që aktet duhet marrë me pages. A ka një të shumë? Po ta shi, do ta, nuk e di. Ta shi, numëri ta shi, kërë që ju kërkoni. Ne nuk folëm në nivel financiar aty. U diskutua problemi i që neve në atakojnë këto akte, dhe në fund gjykata, si për ekspertët, si për fotokopet të akteve, në bazë të vendimit fajsisë dhe pavajsisë, në zhjithet e problemi shpenzimit gjyqësor. Mi po këta po hapin shkolla të reja të shi. Për të kryuar pengesë artificiale për procesin, sepse ata nuk e kanë fare problem, të bëjmë fotokopit dhe në fund zhjithet problemi shpenzimit gjyqësore. Se nuk është një problem kaq madhor që të rrim në këtë temperaturë kaq lartë. Edhe politike. Po duhet jenë 12 fashiku. Që janë përgatit për 2 muaj, që atyre 2 muajve? Po pra, këshu thonë ata. Po gjaj ti me zotja avokat? Po pa tjetër, proceset politike janë ato që kanë rendimentin më të lartë. Sa është numri ekspertëve që kanë taktuar? Sepse printojnë letra pa lidhje. Urdo? Sa është numri ekspertëve që kanë taktuar? Shikoni, tashi, këtu mbyllë kjo sepse nuk kishim objekt ekspertimin. Ruaj e këtë pyetje kur tjetë momenti ekspertimit, që atëhere do të them që shikoj e kemi zauruar të pyetje. Ju keni bërë dhe një kërkesë të dytë të përsëritur në gjykatën e lartë dhe sërish kërkoni dorëheqjen e kolegjit penal që do të shqyrtoj kërkesën e zbatimit të masës sigurisë. Pse është kjo kërkesë kësaj radhe, e cila do të shqyrtohet? Shikoj, ai kolegj është bërë kërkesa për përjashtim, ai kolegj ka shkelur çdo lloj standardi dhe çdo lloj praktike në lidhje me masën e sigurimit dhe edhe po t'i qëndrojmë versionit të tyre, përsëri ata me dashje nuk i kanë hyrë vlefshmërisë së masës së sigurimit, e cila është ekzekutuar në kundërshtim me ligjin, ndërkohë që nëse do t'i qëndrojmë logjikës gjykatës së lartë, ajo masë nuk duhet ekzekutuar pa marrë formë prerë në apel. Faleminderit. Faleminderit.